Tashi duam të hapmi gjithmonë ke shpresa vdes e fundit, një objekt tjerë përpara. Vështirësitë janë ato që thatë ju për t'i ble ose për t'i derdh lekët shtetit, vështirësi se ka mundore, ka ky e ka ai. Ju e thatë para meje edhe, kështu që do t'i arrijmë shumë shpejt. Ne jemi shumë të kënaqur nga drejtimi juaj, nga drejtimi i nëpunësve tuaj, këto që janë më afër nesh, se bashkë takojmë shumë larg, vetëm nëpër televizor ose ku shkoni kështu. Po ne jemi shumë të kënaqur. Domethënë kur je i kënaqur s'ke pse të qash. Ne s'qami. Më tepër nuk kemi çfarë themi. Jam super demokrat, po jam me ty. Ja. Tashi, ti je demokrat, ti bish mujt me kokë, kur ke njerëz të mirë që të presin. Të rish demokrat, të rish mos derës, nuk mund të rri. Kur dera më hapet, vete te zotnia, vete te zotnia, vete te zotnia, më hapet dera. Kur më hapet dera, sepse jemi demokrat, po kemi lënë emrin e mirë. Nuk kemi lënë emër të keq. Kemi bërë nere sa kemi pas mundësi, jo më shumë se xhepi. Demokrat jemi ne, po jam me ty. Si jam budalla t'i bi mujt me kokë se të fitoj sala. Po me që ai të lufton ty, unë s'luftoj. Unë s'jam budalla t'i bi mujt me kokë, unë kthej me zotnin, ai më jep herët, profesori. Ai thoshte hajde bie i derës me shkelm, kur ishte atje zëvendës, i thoshte s'jam rrugaç i derës me shkelm, dera ka dorezë të torkras. Po të jem rrugaç, kisha mësuar me to që tregoj Dumani. Po unë jam mes rrugës. Talo çelën që për te Dumani e kam 10 metra afër. Po se pranova asnjëherë. Fle gjumë rahat darkun.